Përshëndetje, po paraqitemi nga fshati Krushevë, komuna e Klinës. Kemi ardhur me dorëzu çelësat sot nënës Loke, nënës Gjyle Mustafa. Nëna Gjyle, urdhna? Faleminderit. Inshallah. Allahu ju shpërbleft, Allahu ju nimoft. Amin. Shka të lypni prej Allahut, Allahu jav dhashtë mirë. Amin. Gjyli Mustafa, me 50-ën jam e lindun. Djali natë u çu, tha, E piti një kafe se t'jone. Ja qita kafe në tha do me marrë me punu, thash qëtu. Tha shani, po vinë tha shokët me më nimu, tha shani djali jem. Erdhën shokët e kanë nisë punën pej qëtuhit, e dekta në te pumpa. E kanë qelë kanalin. Atë e ka thonë shokëve të vetë. Tha shokë, tha do me bajtë, tha ka pak dheun me shliru rrugën. Tha ani vllaznim. E mur kolicën, e mur kolicën, ja tri katër kolica i bajti. Më mramja, u zaglavit te traktori. U zaglavit që aty, i ka me dora qështu që. Mi traktor, djali, oj non diq baba, oj non diq baba, jo mëre, kur shkon nga tina, ai kaloi jeta tina, e kanë marrë pej këtuhit, e kanë çu spital. E kanë çu spital, atë unë ty kajtë, ty piskatë edhe gruje tina, se dy par fmi ka pas. Kur shkum, atje, Në spital gjonë për zgati dekun. Unë janë nisa të ty kajtë të piskat. I mora dy fmi në mi se unë që ta dy fmi vetë i kum rrit. Vetë i kum rrit. Ajo si e hetoj që i kaloi jeta djalit tem ajo dul. Dul. Unë e këta fmi unë e këta fmi kum rrit. Çikën 9 mujve djali një vjet e gjysë. E tash, dëktar që tash, që tash i kum çu te dojtë e vetë se te Rustemit po rri. Ku me nejtë, ajo ka zotë është. Plafoni ka zotë, bile, këta të komunës janë hi mrena, kanë po, që ka që plafoni i lujtun, zidi qamë tha, nëna gjytë tha, flej ku të mundur, dëktar si ta marujmë, diçka me të maru. Fëmija po tutën me më flejt këtu. Me shka mi majt, me shka mi majt djali jem dy fëmi. Nuk di shka me bo tek me bo veç Allahi nihëm. Vetë jam smun pej syve, pej unazave, pej krejt. Te Rustemi, ty net jam. Kojshi, e vjerra jeme, gjyshën e Rustemit e ka pas, e ka pas ngatë. Për mua, dekje ma madhe s'ka pas ku me shku. Me metën me jetima, e marrje kërka jo, qysh me jetu me ata dy jetima. Allah i ka fuqi t'madhe. Po tutën fëmija këtu, po shkojnë te Rustemi me flejt. Ditë po rrim këtu kanjëherë, atje po flejt. E, non, a vitet të përzjo e tina. Oj, non, tha, në shkaj baba. Shka me bo luke? Kaloi jeta tina, shka ke me bo? Ju kom juve. Janë ishtë të përzu e ty kajtë. Po mërzit e kënjëherë po dalin. Te kojshit po dalin. Djali ka 14 e qika 13. Pa i po veç, ma shumë ti pej babe kanë. Na la baba, na la baba, unë gjërë më tre vlla. Jeni si t'i kajt. Ka ditë Allahi me marrë, elhamdulillah prej tina, s'kem ku me shku përtej Allahit. Natë u çova, edhe za xhemin, edhe za xhemin, e piva një kafe për veti. Vetëm një dru pasha emnin e Allahit të konë. E s'ka pas fort prush, e piva kafen qika në gjumë. Edhe djali. Dule për jashtë kur hina mrena, Pe shoh flakën dhe në gjysë qyngës, veç kur u shkep në plafon. I kapa fëmijën dule për jashtë, o, ju bënë, o, Rustem, o, Idrit, o, Rustem, larg janë, s'ka një, që të që me, me dy fëmijë. Veç e këqyrsha flakën tu kapë. Dikuna, E thirri këtë këshillin e katunit. Edhe, s'pa çka me bo, se u ra krejt në plafon. U kallën me dyrë, me prezorë, me krejt që, që shumit. Atë drita e Rrësimit, tha, hajdini te unë më kanë shumë një cupë që aty të nejtë. Me të, kam janë gjitë, që ta po ha po pi. S'kam kam janë gjitë. Dy fëmija. Edhe ata, po këqyrin që s'kem kam janë gjitë. Vlla motër janë. Tash a marohet, a s'marohet, nuk e di, veç një Allahi din. Tinës tyne, se me pata ty kojë të në shka ki. Të ki tinës, po kojë pasha që një Allah. E kur e pash djalin, që më shkoj të prezorja babës vetë. E janë i ty kojë të shka ki, vlla, Avdi. Kurgjo nonë, kurgjo, kallzam. E nonë, baba në shkaj, tha, jena met, jena met me Zotin e me ty. Çka me bo, thash djali jem, Allah e ka falë, Allah e ka marrë. Për që të fijem lazëm, E ka njëherë ko që në një mëne për, për ngron, faleminderit. Mëne, apet faleminderit për juve. Tashmë veç jena në ambientet e brendshme shtëpisë të re, nënës Loke, nënës Gjyl. Kemi ardhur të marrim edhe një intervistë. Nëna Loke, qysh po doket shtëpia? Faleminderit prej Zotit e prej juve mirë. Mirë, mirë, hamdulillah. Pesë janë, pesë jetima. Allah i ka marrë, babat e tyne, ata pesë jetima i ka. Katër qika një djalë. Më shku një djem, unë la Allahi qështu që vetën, Ata po mërzitën qëtu, po do të mi qu të, të qikët. Të qikët se po mërzitën këtu. Nuk janë se unë mu, mu dritë që të... Në unë po mërzitën, po shkujmë. Ani në unë po ju qaj. Mërzitën atje, hajdeni këtu. Ju nimoftë Allahi. Shka të lypni prej Zotit, Zoti jau dhashtë mirë. Faleminderit prej tyne, shka të lypshit prej Allahit, Allahi jau dhashtë. Ju nimoftë Allahi, biro. Kush jeni për qëtë rrugë shpijave, për personat të Allahit, ju nimoftë Allahi. E sa të kem t'i ndroni, qatë sevap jau boftë Zoti. Që të së nëzish kam ju thonë djali jem. Përndryshe historia e nënës Loke, nënës Gjyl, na pat prek krejtve se rrit edhe fëmijë jetima, e na listën e donatorëve për ndërtimin e kësaj shtëpie do ta bëjmë publike në rrjetet tona sociale, na po e lona me pamjet e shtëpisë të re. Nëna Loke, inshallah e gëzoni. Faleminderit. Inshallah e moshni prapë shtëpinë. Faleminderit. Faleminderit prej Zotit e prej juve. Zoti t'rujt ty e ta dhashtë shnetën.